Ti vetëm sy në ball nuk pas, ka shpërthen Rudina Dembaca, ja komenti që e ka revoltuar shumë. Moderatorja dhe aktorja e njohur Rudina Dembaca e shumë aktive në rrjetet sociale. Ajo publikon vazhdimisht foto të ndryshme nga përditshmëria, ku nuk mungojnë komentet pozitive, mirë po ka dhe nga ato negative nga ndjekësit e saj. Së fundi Rudina ka publikuar një foto ku shfaqet e buzëqeshur dhe e veshur me shumë stil. Vetëm e bukur nuk je, i ka shkruar një ndjekës e saj. Moderatorja nuk ja ka kursyer një përgjigje të fort plot vetbesim. Ti vetëm sy në ball nuk paske, i ka replikuar ajo.